Gjendja pandemike në vend ka shkaktuar probleme të natyrës psiqike dhe nervore tek qytetarët. Megjithatë, gjatë kësaj periudhe, krahasrritja e kërkesës për antidepresiv është rritur dukshëm edhe kujdesi I qytetarëve për shëndetin personal. Tregues më I mirë është fakti se në barnaturet e qytetit, kërkesa më e madhe nga ana e qytetarëve është për vitamina dhe imunostimulator. Ka një rritje të vogël kërkesës për antidepresiv, megjithëse dihet si mirën ato me rekomandim mjeku. Më së shumti është rritur kërkesa për vitaminet, për imunostimulanset që pacientët më lehtë ta kalojnë ose të mbrohen nga ky virusi. Si zakonisht beta glukani, C vitamini, cinku, seleni ato janë thotë një ndër imunostimulanset që më tepër I marrin edhe që kërkojnë. I madh mbetet edhe numri I qytetarëve që imunitetin synojnë ta forcojnë në rrugë natyrale. Kjo në përmjet të pemë perimeve që shiten të freskta në për pikat e ndryshme të qytetit. Shitësit aty thonë se kërkesa më e madhe mbetet për limon, por edhe për frutat e tjera në përgjithsi. Nga aty theksojnë se në këtë sezon, biznesi I tyre ka marrë goditje të madhe edhe nga mosardhja e mërgjimtarve. Te I për pandemien ma shumë kërkot, limoni ma shumë kërkot, e në këto jemishet ma shumë shkojnë. Këtë gjohet apërës, këtë. Gjinitarët s'ka, si me shumë do, shumë, 50% ma dobet, si motet e kjerat, 50% ma dobet. Si pas institucioneve shëndetsore, mbrojtja më e mirë kundër virusit mbetet mbajtja e maskave, ruajtje distancës dhe dezinfektimi I duarve në mënyrë permanente. Nga barnatorja Kenan në Gostivar thonë se tek qytetarët është rritur vetëdia dhe kërkesa për maska e dezinfektuas është e rregullt. Maskat duhet ndrohen, është e rekomandueshme të ndrohen të paktën brenda ditës një herë, nëse e mban gjatë tërë ditës. Herët ose vonë duhet mësohen populli që të jetojmë bashkë me këtë. Merren nga ana e qytetarëve? Merren. Tash janë vetë disu njerëzit edhe e shohin se ka nevojë të mbahen. Ndryshe, Gostivari mbetet në mesin e qyteteve me numër më të lartë të infektuarve me virusin korona, që nga fillimi I pandemisë, në këtë komunë, bashkë me Vrapçishtin dhe Mavrovën, pozitiv ndaj testimit ka rezultuar rreth 393 qytetarë, 240 prej tyre mbeten raste aktive, 23 kanë ndëruar jetë, ndërsa 130 janë shëruar.